Është ma... Çka është dashuri ideale? Dashuri reale është kur... Ideale. Ideale. The ideale, po. Ideale në lypin, po s'e gjunë kurrë. E çka është ajo në fakt? Dashuria ideale është kur thjesht ti në çdo moment ndihesh mirë me partnerin ose që e dashuni të bën me u ndi mirë në çdo moment, në çdo aspekt, edhe në vujtje, edhe në të mira, edhe kur ta ki aty, edhe kur të mungon, edhe kur ta kthen fjalën, edhe kur ja kthen fjalën, do të thotë që sheh që pa të s'munësh. Dashuria thjesht është kur ti kujdesin që i ki për vetë vete, ja kushton dikuj tjetër duke mos të konvenu. Ja, e se kuptova. A kuptut jo? Po. Unë nuk e kuptova. Njeriu është gjendje me bo gjithçka për vetë vetën. Në momentin kur më rrinë ti me bo për një njeri tjetër, sene të cilat ty nuk të konvenojnë, do të thotë ti e sakrifikon vetë vetën për me bo për dikon sene të cilat ty nuk konvenojnë, që nështë as për veti si kështë bo, që është dashuni. Do të thotë kur ti... Kur e mohon vetën për dikon tjetër.